Në Kosovë analistët po paralajmërojnë gjithnjë më shumë skenarin e zgjedhjeve të reja të parakoshme. Dhe për këtë shkak është asociacioni komunave me shumicë serbe. Sipas analistëve, themelimi ose refuzimi i asociacionit është barre rënd për kryeministrin Albin Kurti, ndaj në fillim të vitit 2024 mund të priten zgjedhje të parakoshme. Asociacioni është ndryuar në një element të patejkalueshëm edhe çdo humbje kohe në realizimin e tij praktik shkon në dëm edhe të qeverisë edhe të shtetit të Kosovës, sepse nuk kupton izolimin. Pra alternativa e mos realizimit të asociacionit është izolimi edhe vazhdimi masave ndëshkuese që janë aktualisht. Unë mendoj që do të krijojnë gjithë të reja, sepse qeveria ka një problematik, sepse në farë mënyre e ka delegitimu vetë vetën me pranimin asociacionit. Nuk është gjë e keqe, por tash duhet që ta kërkoj votën për një rilegjitimim. Kryeministri Kurti është në një pozitë jashtëzakonisht të palakmueshme, sepse përderisa ka qenë kryeopozitar, ka qenë kundërshtari më i madh i asociacionit, ndërsa tani si kryeministër është vendosur që nuk ka asnjë mundësi tjetër që ta bojkotoj, që ta blokoj procesin. Do të kemi një konsenzus shoqëror, se këtu edhe partitë opozitare e ka një pjesë të përgjithsisë, jo vetëm qeveria Kosovës. Pra, kjo është problem shoqëror, nacional, nuk duhet të lidh vetëm qeverisë, sepse qeveria ka përgjithsinë, është e vërtet, por qeveria duhet të gjejë mekanizma që ta unifikoj faktorin shqiptar dhe shoqëror që si të shkojmë tutje. Edhe skenari tjetër, ai mos pranimit apo edhe mos themelimit të asociacionit, do të cilte vetëm izolimin e mëtejshëm të Kosovës. Së fundmi, Albin Kurti ka ofruar edhe mundësinë që vitin e ardhshëm ta shkruaj vetë një draft modern europian. Në përgjigje të të dërguarit të posaçëm të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, i cili tha se draft statuti i asociacionit është çështje brendshme e Kosovës, Kurti tha se mund ta shkruaj vetë ai draft statutin në bashkëpunim me ministrat Nenad Rašić dhe Elbert Kresniqi.